Në një pallat 4 katësh, çmimi 310.000 euro. Në rast se ti ke lek dhe don të investosh, ky është mini pallat i ri, i kurum, çdo gjë me dokumenta. Këtu ti apo miku jot mund të investoni të sigurt. Shkoni pak. Pra, investimi juaj këtu është i sigurt, sepse këtu jemi në rrugë të madhe, kati i parë është i përshtatshëm për biznes. Pra, janë dy garazhe. Kati dytë, kati tretë, kati katër, i keni të gjithë akullore. Për detaje të hollësishme, na shkruani në WhatsApp, t'ju japim gjithë foto, video. Shiko rruga modhe. Rruga e plazhit, e? Çdo gjë me dokumenta, çdo gjë me dokumenta. Shikoni pak. Shife. Për detaje na shkruani në WhatsApp, sepse janë do i gjysore ta filmosh këte. Në WhatsApp ju japim gjitha vu, foto, video, dokumenta. Djekën o tej, 310.000 euro. Pallatë burë.